Këngëtarët Semi Jaupajn dhe Ron Zaiti janë përfolur gjatë në mediat rosë për një romans midis tyre, por asnjëherë nuk kanë folur për zërat e qarkulluar. Së fundmi, këngëtari Ron Zaiti ka zhvilluar një Ask Me a Question në Instagram ku është pyetur edhe në lidhje me Semin. Ndjekësi shkruan: "Do një bashkëpunim tjetër me Semin?" Ndërsa Roni është përgjigjur duke shkruar se ekziston mundësia në të ardhmen për një tjetër projekt me Semin, të cilën e cilëson si artiste të mirë. "Mbase në të ardhmen, gjithmonë dua të bëj këngë me artistë të mirë," shkruan këngëtari. Teksa protagonistët Semi dhe Roni zgjodhën të heshtnin. Burime për prive konfirmuan disa kohë më parë se marrëdhënia e tyre ndërtuar blitz ka përfunduar me kaq. Të njëjtët kanë shprehur se dyshja kanë zgjedhur të mbeten vetëm shok. Semi Jaupajn dhe Ron Zaiti janë komentuar për një romans midis tyre që pas publikimit të këngës All Your Lovin', fansat vënëre me një herë afirmitetin që Semi dhe Ronin kishin në videoklip dhe nisën me një herë të komentojnë se sa bukur duken si çift. Pak ditë më pas, disa video e foto të këngëtares Kara Ronit u shpërndan me një herë në rrjet duke ndezur kështu dyshimet se mes tyre mund të ketë lindur një romans. U duk sikur fansat kishin të drejtë pasi në videot e publikuar, të dy këngëtarët dukeshin mjaft të afërt me njëri tjetrin. Dyshimet u shtuan edhe më shumë pas një foto të shpërndar me shpejtësi në rrjet, ku Semi dhe Roni duket se po shkëmbejnë një puthje. Dyshja nuk ka reaguar në lidhje me aludimet, e megjithatë, videot e fotot që po qarkullonin u duken si një konfirmim se mes tyre mund të ketë një romancë.